Luiz Eli refuzon ftesën e Top Channel për të shkuar brenda shtëpisë së Big Brother VIP Albania 3. Dita e martë shënoi edhe ditën e cila ka qenë gjithmonë prime i Big Brother VIP Albania, ndërkohë në këtë të martë nuk ishim në transmetim pasi siç dihet tashmë të shtunën në datë 25 është dhe finalja e madhe ku do të shpallet fituesi i Big Brother VIP Albania 3. Ajo që është tradit tashmë disa vjeçare në Top Channel është që në natën e tyre të parafundit, ato ftohen moderatorë dhe personazhe të njohur të televizionit Top Channel, të cilët bisedojnë, japin apo marrin mendime, duke treguar gjithashtu për shtypjet e tyre se si ky Big Brother apo këto personazhe kanë qenë në syrin e tyre kritik. Gjithashtu, i ftuar pa diskutim, duhet të jetë edhe ish fituesi edicionit të shkuar. Në këtë rast flasim për Luiz Elin, i cili ka qenë fituesi Big Brother VIP Albania 2. Ai nuk ka qenë në shtëpi në ambientet e Big Brother VIP Albania 3 për arsye të cilat ende nuk janë bërë të ditura, por dihet që Luizi e ka refuzuar këtë ftesë. Tani nuk dihet nëse refuzimi ka ardhur për arsye pune apo për ndonjë hatërmbetje, të cilat ai nuk ka dashur t'i tregojë.